Duke nisur nga dita e sotme, në portin e Durrësit ka nisur zbatimi i masave shtesë për çdo shtetas që hyn në vendin tonë. Përgjegjësia e komunikimit të këtij institucioni, Elitiona Dogo, rikujton tre kushtet e vona për udhëtarët. Të gjithë udhëtarët që do të hyjnë në territorin tonë, dhe konkretisht nga porti i Durrësit, duhet të plotësojnë një nga këto kritere. Dhe konkretisht, duhet të paraqesin pasaportën e vaksinimit ose duhet të paraqesin testin PCR të 48 dhe 72 orëve të fundit, ose duhet të paraqesin që kanë kaluar infeksionin SARS-CoV-2 në 6 muajt e fundit. Në rast të mos pasjes asnjë prej këtyre dokumentacioneve të lartë përmendura, udhëtarëve duhet të vetë karantinohen në ambientet e banesës së tyre nëpërmjet një formulari të posaçëm që do të plotësojnë në portin e Durrësit. Përjashtohen nga këto rregulla fëmijët nën 6 vjeç, të cilët nuk duhet të paraqesin asnjë prej dokumentave të sipërcituara. Ditën e sotme në portin e Durrësit rriten 2 tregete të linjës Bari Durrës me rreth 300 udhëtarë dhe 80 automjete, duke shënuar edhe rënien e fluksit që shoqëroi muajt korrik dhe gusht. Nga kontrollet e kryera nuk rezultoi asnjë me probleme. Për pasagjerët në dalje është mundësuar edhe kryerja testit të shpejtë për COVID-19 brenda mjediseve të portit. Aktualisht, edhe numri udhëtarëve në ikje ka rënë ndjeshëm, pasi emigrantët që erdhën për të kaluar pushimet janë kthyer në vendet e tyre gjatë 2 javëve të fundit të muajit gusht.